Në ndisni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Si të mbani tualetin gjithmonë të pastër dhe me aromë freskie? Ndoshta mund të pajtoheni me idenë se nuk ka gjë më të ndyrë se sa pastrimi tualetit. Sidoqoftë, një tualet i pastër dhe i freskët ndihmon ta mbani të gjithë shtëpinë të shëndetshme. Dhe për këtë arsye, është e rëndësishme që të bëni çmost për ta mbajtur atë gjithmonë të pastër. Lajmi i mirë është se mund të bëni vetë produkte shtëpiake me të cilat mund të pastroni tualetin, duke eliminuar të gjitha mikrobet dhe mikroorganizmat. Përbërësit, 7-8 gota sodë buke, 2 gota lëng limoni, 1 lugë gjelle uthull dhe 1 lugë gjelle peroksid hidrogeni, 3% të cilin mund të blini në farmaci. Dhe për aromë mund të hidhni 15 pika vaj aromatik. Procedura, në një tas vendosni sodën e bukës dhe derdhni lëngun e limonit, pastaj në një tas të vogël përzieni peroksidin e hidrogenit dhe uthullën. Bashkoni të dyja dhe vendosni vajin aromatik sipas përzgjedhjes. Me ndihmën e lugës krijoni forma të gjysmëtopit dhe vendoseni ato në një letë gatimi për të tharë. Nëse dëshironi, mund të aplikoni dhe një kombinim të ujit me uthull në guackën e tualetit. Në fund të gjysmëtopave ju nevojitet të paktën 4 orë për të tharë, edhe pse këshillohet i lini ashtu për tërë natën. Të nesërmën ata i fusni në një tas afër tualetit, pasi të jenë tharë i lini ashtu. Brenda pak kohë do të vëreni që tualeti juaj është më i pastër dhe mban aromë më të mirë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.